Gëzuar, kryshlindjen të gjithëve. Dëshiroj ta përcjell urimin për kryshlindjen për gjithë qytetarët e besimit kreshter, jo vetëm në Shkodër, por në gjithë Shqipërinë dhe përtej, dhe ku ma mirë se nga arkipelagia e Shkodrës, ku sa përpatëm rastin të i përcjellim urimet për kryshlindjen edhe Monsinjor Masafrës. Ishte një takim i përzemërt, ku patëm rastin diskutojmë mi rëndësinë e kësaj dite, me një simbolik jashtëzakonisht fort, dhe nevojën për t'ju rikthy vlerave thelbësore që kjo ditë simbolizon. Unë dëshiroj t'i përcjell urimet më të mira të gjithë besimtarve katolik, ortodoks, pra gjithë besimtarve të krishterë, gëzuar krishtlindjen, festën që simbolizon shpresën, mirësin, besimin të ke ardhmja, dhe asnjëherë mendoj se nuk ka qenë më rëndësishme pikrisht rikthimi i vlerave të shpresës për qytetarët shqiptarë dhe veçanërisht për ato shkodranë të cilët duhet të shohin drejt së ardhmes me shpresën e plotë se ditë më të mira do të vinë.